الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون فلندري بيتمر الله جل شانه وجل جلاله أتر فلندرم ذبتين دين فالية مشير برنامه لكم Dëshmojmë se nuk ka Zot të vërtet të cilin duhet t'i bëhet ibadet përveç Allahut. Dhe dëshmojmë se Muhamedi alayhiselam është robi dhe i dërguar i tij. Në këto ditë të bekuara të muajit Ramazanit, që kalon shpejt, sikur edhe jeta e njeriu, sot do të flasim për një dukuri e cila është vërtetuar përgjatë historisë së muslimanëve. Për një të vërtet që është vërtetuar gjatë krejt historisë e muslimanëve. E ajo është se muaj i Ramazanit është muaj i fitoreve. Në këtë muaj, përveç se njeriu arrin të fitoj vetë vetën, epshin e ti, shejtanin e mallkuar i cili mundohet të largojë njeriu nga rruga e drejtë, muaj i Ramazanit është edhe muaj i fitoreve kundër e muslimanëve. Të ndëruar, Allahu subhanahu wa ta'ala kure dërgoj pejgamberin alayhi salatu wa salam përveç betejes me fjalë, me davet, me thirrje, me argumente ka pas edhe beteja ku jo në balikacu ushtrit e muslimanve me ushtrit e jo muslimanve edhe nëse e shikoni historinë e pejgamberit dhe jetën e tij do të shohim se është shënuar 28, do dhe prej momentit kër ka ardhe Medine dhe në fund të jetës, 28 beteja, ku pejgamberi alayhiselam, ose ka marrë pjesë drejt për së drejti, ose i ka udhëhequr në përmjet udhëheqjes që i ka caktuar. Kjo fleqance, jetë e muslimanëve, në kohën e pejgamberit alayhiselam, ka qenë jetë, ku ata, përveç se e kam vërtetuar besimin e tyre me fjalë, dhe me vepra si namazi, si agjerimi, e kanë vërtetuar edhe besimin e tyre, me pjesëmarrje në ato betejë ku i ka thirrë pejgamberi i dashmi alayhi salatu wassalam. Allahu subhanahu wa ta'ala, në Kur'an flet dhe i ladron besimtar duke thonë, inna Allah ishtara min el mu'minina, enfusahum wa amwalahum bi enne lahumul jannah. Allahu subhanahu wa ta'ala, bleu prej besimtarve jetat e tyre dhe pasurinë e tyre me shka me xhenetin që ua kishte premtuar. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Luftojnë në rrugë të Allahut subhanahu wa taala. Bysin edhe mbyten. Bysin armiqtë e Allahut dhe vetë mbyten. Allahu subhanahu wa ta'ala pastaj në vazhdim të ajetit thotë: "Fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'tum bih." Merreni mishne me këtë shitbele që e keni bo. Sepse jeni të gatshëm ta jepni jetën tuaj edhe para jetës pasurinë tuaj për ta mbrojtur derën. Wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. E kjo është me të vërtetë një fitore e madhe. Do me thonë, shokët e pejgamberit alayhiselam e kanë pas qartë, se ndoshta vjen dita ku duhet ta mbrojnë pejgamberin alayhiselam dhe dinin e tij. Prandaj ne inshallah duke treguar disa raste nga historia e muslimanëve, do të mundohemi t'i tregojmë edhe sebepet e vërtetë të cilët ishin sebepet e fitoreve të muslimanëve. Nëse marrim betejën e parë që ka ndodhur në muajin e Ramazanit, ajo është betejë e Bedrit, betejë ku shëndan e vërteta nga e vërtetë nga e vërteta. Do të shohim se Allahu subhanahu wa taala
I ka ndihmuar musliman edhe pse kanë qenë pakicë. Po nëse të shirojmë të shohim se bepin e mërdet të fitores e muslimane, do të shohim se përkosh aste arma e muslimane, e aste numri i tyre, por tek dihme Allahu Subhanahu wa Taala. Idh tastaghithun rabbakum fastajaba lakum. Kur ju kërkuat ndihmë prej Allahu Subhanahu wa Taala dhe ai u përgjigj. U përgjigj Allahu Subhanahu wa Taala lutjes së pejgamberit alayhis salam. Pasi që ka arë të burimi Bedrit, pejgamberi alayhis salam tërë natën e ka kalu duke bërë dua, duke lutë Allahu Subhanahu wa Taala dhe duke i thonë Allahumma enxizni ma wa'adta. O Allah, ma plotëso ata që ma ke premtu. Allahumma entehlik hadhihi asabata falen tu'bada fil ardh. Nëse shkatrohet ky grup i vogël i muslimanëve sot, atëherë nuk ka mbetur në tokë kush të bëjë ibadet. Edhe Allahu subhanahu wa taala çka bëri, u përgjigj dhe tha: "Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathbitu alladhina amanu." Kur Allahu u tha melekve, dhe ju shpalli melekve, unë jam me juve, prandaj ndihmoni ata që besuan. Do me thonë një prej shkaqeve kryesore të fitores së muslimanve dhe të fitoreve në muajin e Ramazanit ishte lidhshmëria e tyre me Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe pasi që i kanë bërë se vepet materiale, jo mbështetur dhe i janë drejtuar Allahu Subhanahu wa Taala. Gjithashtu, në muajin e Ramazanit ka ndodhur edhe betejë e shkrimit të Mekës. Dhe nëse e shikojmë këtë betejë, do të shohim se Allahu Subhanahu wa Taala i ndihmoi muslimanët dhe nuk ka ndonë do një betejë, do një luftë e vërtetë që duhet të përmendet. Por ajo që është shumë më rëndësi, ta shohim se si ka hi pejgamberi jonë në Mekë pasi që e ka shkiru. A ka hi me mendje mallësi, me krenari, duke e lavdruar vetën dhe ushtrinë e tij? Jo. Thojnë shokët e tij, hyri pejgamberi alayhis salam duke e ulë kokën. Sa që mendonim se mjekra e ti ka me prek shalën e devës mbi të cilën ishte. Nga modestia, kush? Pejgamberi jonë alayhis salam. Kjo është edhe një shkak tjetër që duhet me na kujtu neve se asnjëherë mos t'i lidhim fitore sukseset me neve. Se kjo është një derë e madhe shejtanit në përmet të cilës mundohet me na esh asgjësu punën. Çdo herë kur njëri u mendon se unë e ku bo këta dhe tek unë kthehet fatlimi dhe vlera e kësaj punë, dijeni se shejtani e shfrytëzon dhe asgjëson atë. Prandaj pejgamberi alayhis salam ka dëshmi të treku shokëve se kjo fitore dhe kjo ndihmë e madhe në të cilën në shkatrur kret idhujt, në thyrë kret idhujt që e na dhunu, i kthehet kujt? Allahu Subhanahu wa Taala dhe mirësisë e ti. Gjithashtu edhe shkaku i ti, apo elementi i dytë i rëndësishëm në këtë betejë, është që ju thotë ju besimtarëve, çfarë mendoni se unë do të bëj me juve? Çfarë mendoni se unë do të bëj me juve? Ata than, ti je pisniku i biri i pisnikut. Ata edhe ju tha, shkoni gjithë jeni të lirë. I ka një rrugë nga përgjësia, edhe pse ka pasë mundësi të hakmirët. Ta këtën hakin që ja kanë shkaktu apo që i kanë dëmtu muslimat për pejgamberin alayhis salam, i fali. Dhe kjo po shkak që shumica e njerëzve të Mekës ta pranojnë Islamin. Në muajin e Ramazanit ka ndodhur një betejë tjetër në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Ajo është fillimi i shkatrimit të Persisë si superfuqi. Ajo është betejë e Kadisijes, e cila ka ndodhur në vitin 60. Muslimanët kanë qenë 10.000, 7. Në udhëhecinë e Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ndërsa persianët kanë qenë 120.000. Gjatë kësaj betaje muslimanët fitojnë, hiq ushtria e persianëve edhe fillon shkatrimi i tyre. Por shkatrimi i kësaj perandorie nuk filloi me atë betejë. Filloi me një bisedë që e bënte një prej shokëve të pejgamberit alayhis salam, Rib'i ibn Amir, edhe Rustumit i cili ka qenë prej të persianëve. Kur erdhi të ajë dhe hyni në palatë, edhe kur priti i kimbreti që kiti përullet, i thotë ne nuk i përullet me jasë kujtë përveç Allahu Subhanahu wa Taala. E atëra pyt kimbreti, qëfar në nëzori juve prej shketire se erdhe dhe këtu, dhe të mumi e ufrat në Irak.
thot në nëzori dëshira, që të nëzjerim njerëzit nga robrimin dhe njerëzve, në robrim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo ka qenë qëtimi muslimame, me elinu njerimut, po s'ti bëhet robi njerimut, por t'i bëhet robi Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu që të nëzjerim nga padrejtësia e feve, të ndryshme që i bëjë shirkë Allahu subhanahu wa ta'ala në drejtësinë e Islamit. Në drejtësinë e Islamit në cilë sot e dëshmojnë edhe jo muslimat. Gjithashtu në nxjeri dëshira që të shpërmbulemi nga kushtica e kësoj dunjoje në shpërblimet e gjera, në ahiret e xhenetet e gjera që Allahu ne ka premtuar. Atëherë, brejtë e kuptoj se nuk kanë fuqi të luftojnë kundër kësaj ushtrie, sepse këto e kanë lidhë vetë vetën, me dikën tjetër, e jo me shkaqet materiale, pra ndaj edhe humbin këtë vetëm. Edhe kjo është fillimi i shkatrimit të perandorisë persiane, të cilët edhe sot mundohen u hakma. Kjo që ndodhë si rikë, është vetëm një, do më thonë, mundësi, kërkojnë që ku hakmire muslimat për qatë humbje, vetëm e kadesijet. E qyteti Homsit, për këtë shkak është bombardu, për këtë shkak se prej aty ka njësë muslimat, ka njësë disa njerëz që i ka dërguar me emrin e Allahut, që i bashkan gjithë në ushtrinë e muslimanëve. Kërkojnë të hapmire sepse e kanë humbë. E kanë humbë atë që e kanë pasë. Prej kujt prej disa beduinëve. Sikur marrë disa fshatarë tani me shkatru një perandori të madhe, para me ndonë e qëfar urejtë dhe krijatët e kata. Pra taj shia që e bërë këtë që e bërë si vi alevit, është kjo, të akmarin dhe ehli sunetit, dhe bardësit e të uvidit, për shkak se e kanë shkatru persian. Në shka e kanë shkatru, as me fuqi, me besimin që e kanë pasë. Gjithashtu prej betejave të njohura në histori, që kanë do në Ramazan, është beteja e Amurijës, ku një grua muslimane e cilë ka qenë në një qytet që e kanë kushtu, që afirat në vitin 223. Ka kërku ndim nga halifja, edhe halifja s'ka leju që të përëndon dili, fa e pregati të ushtrinë për 157. Edhe e ka kushtu atë vend, edhe, do me thonë, e ka rikëtin derin, e ka dënu atë që e është mundu me e marrë derin asoj besimtarës. Kjo të regonë se musliman, në veçanti ata që e në pozit, nëse dëshirojnë, të ndryshojnë situatën, duhet të mendojnë dhe t'i marrin parasysh nevojat të muslimanë. Gjithashtu edhe një beteja të apërmendi është beteja kundër mongolëve në Ajnin Gjaru. Kur pasi që i kanë shkatru Bagdadin, pasi që i kanë vra 1 milion, pasi që i kanë ndjekë gjamin e librarit e librat, thojnë se nimi e kanë ndryshojnë gjyrën nga libra që i kanë herë në nimi. Shumë libra pra e sojë kohës ka mundë. Jo njës që të shkatrojnë edhe Shamin, Allahu subhanahu wa ta'ala, në këtë muaj të bekuar në atëvit 658, e pregatit një ushtrit të muslimame, në dheqin e një trimit, se i fundi Kutuz, i cili para se me hinë betej, e bora të që i boni dhe pejgamberi jonë, ullit në gjumë, edhe kokën e zhytë tërë në zalë, edhe sot, o Allah, kemi nevoj për ndihmën tonë dhe prandaj në ndihmonë, edhe Allahu në ndihmonë, edhe fitojnë muslimanë, edhe mbrohët Shamin e Siria nga zulumi i mongolëve. Thojnë, krishterë, kjo muslimanë, se kjo bete i ka ndihmu që të mbrohët në Evropa, që ta këshin pushtu edhe Shamin, mongolët nuk këshin darë, pa e pushtu edhe Evropa. Allahu subhanahu wa ta'ala, është ajë i cili e dhuron fitore, ajë i cili ndihmon besimtarët. Pra ndaj, vetëm një sen, pas të e gjera dhe të përmendi, është ajeti për Allahu Gjereshanu u dhëtë, nëse ju e ndihmoni Allahun, Allahu dhe që ndihmoni. Pas taj në vazhdim të ajeti dhëtë, Elledine i mekenahum fil ardi, ata të cilët, kur të ajafim, mundësin që të sundojnë tokën, shka bëjmë besimtarë, e kamu salat, e fali namazin, vë atë u zekatën, e japin zekatën, i kryin obligimet dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Vë amëru bil ma'rufi, vë nëhu alil munker, vë lillahi aqibatu l'umur. E japin zekatën, urdhën në fund të mire dhe ndërën të këqia. Besimtar, nuk e harën pas fitorës këtër. E vazhdojnë jetën, para betejës, gjatë betejës dhe mbas betejës si musliman, duke i kryin obligimet. E pre obligimet kryesore namazin, zekatën, urdhëj në punë të mira, ndalëj për punët të këqia, e të ka Allahu është përfundimi
çështjeve tot Allahu subhanahu wa taala. Prandaj në këtë muaj të dërguar, të kujtojmë këtë ndodhi madhështore ka historia e muslimanëve. Të mundohemi ta përmirësojmë vetveten që t'ju ngjajmë